Përshëndetje shikues të dashur, kam kënaqësinë që të takohemi në një tjetër të mërkurë me emisionin e kushtuar kinematografisë Aflex. Si gjithmonë, mundohemi që t'i përmbledhim godit e javës në kinematografinë vendore dhe ndërkombëtare, në materiale dhe të ftuar në studio dhe sigurisht këtë na e bëjnë më të lehtë ngjarjet kulturore të filmit që zhvillohen vazhdimisht në vendin tonë. Një prej tyre është edhe java e filmit që vëmbahet në Mitrovicë. Atje ka qenë Alketa dhe në storjen e parë për sot na sjell të gjitha informatat sa i përket kësaj ngjarje. Shumë trupi. Jo, kjo s'ka qitë fmi. Pe i luftës nuk kam me të shtatë zanë. Qërë ma mirë se... Në Mitrovic ka filluar java e filmit Kosovar. Një natë të këthy për shituarës. Në dy netët e para të kësa jave, u shfaqën filmat Kosovar, Luaneshat e Kodrës dhe Zana, për të lënë radhë më pas filmave të tjerë, të cilë do të shfaqën para publikut Mitrovicas. Java filmit Kosovar në Mitrovic është ka filluar që mbram, dhe të natën e parë kemi shpas film në Luaneshat e Kodrës nga Luana e Bajrami. Me që rrasë kemi pas interesim mjaftë të madhë nga audienca e Mitrovicase me fokus të rinjët, ndërsa sante është duke shpashër filmi Zana, cili po ashtu është duke pritur me interesim të jarë zakonshëm, ma dje së kemi pasur hapsirë të mjaftushme për të gjitha ta që janë interesuar për këtë film. Në vjem do të fillojmë filmin Babai, pastaj vjem filmi Zoi, Cirku Pleturus, në mes Pa Vend, si dhe në fund është Rooftop Story. Këto janë filma që kemi para pa për një javë dhe deri më tash gjithçka është duke shkuar sipas planifikimeve dhe po besojmë që Mitrovica si ja kemi ofruar një aktivitet shumë të rëndësishëm për të arktuar sidomos në këto ditë freskëta të verës. Në mungesë të një kinemaje aktive në Mitrovic, ky aktivitet nga organizatorët po konsiderohet si thirrje për institucionet për funksionalizimin e kinemas në këtë qytet. Është e vërtet, kjo nismë ka fillu si rezultati i nevojës së qytetarëve për të pasur kinema aktive, edhe duke ditur që jo vetëm Mitrovica, apo shumë qytete tjera të Kosovës, kinemat nuk janë mjaftueshëm aktive apo nuk funksionojnë fare. Ne kemi shfrytzuar këtë aktivitet si kërkesë, si thirrje ndaj institucioneve lokale dhe qendrore që të kthehet fokusi në kinemat e qyteteve në mënyrë që qytetarët të kenë mundësinë të shijojnë këto kryevepra të prodhuara së fundmi nga kinematografia kosovare me po ashtu dhe filma të tjerë ndërkombëtar apo evropian. Ndryshe, java e filmit kosovar po mbahet në ambient të hapur. Të realizosh një aktivitet të tillë në një mjedis të hapur ka faktorë ndryshëm që mund ndikojmë, megjithatë dallimi nga qendrat e mbyllur dhe kjo që është një ambient i hapur e ka veçantinë e vet, nga se duke parë një film në mjedis të hapur je pjesë edhe me mjedisin përreth, me gjithë ekosistemin që është përreth, zërat ndryshme që mund vinë, por megjithatë është një ndjenjë veçantë dhe besoj që qytetarët janë duke u kënaqur edhe duke shijuar edhe këtë format të parit film. Normalisht që çdo aktivitet ka sfida, ne sfidën e vetme që kemi pasur këtë ditë, kjo që janë moti, me rast nuk kemi qenë shumë sigurt nëse do të bie shi apo jo. Nëse do të bënd të shi, normalisht do të kishim sfidën kryesore, sepse duhet të kthenim të paktën audiencën apo ata që kanë qenë të interesuar. Por edhe për këtë kemi bërë një plan që nëse rastësisht bie shi, ne të njëjtën program do ta bëjmë një ditë më tutje ose do ta shtyjmë një ditë më shumë më përpara. Kështu që edhe ky format ka sfidat e veta, por megjithatë deri më tash gjithçka po shkon sipas planeve dhe jemi të kënaqur. Ne vonë me vetë gjithmonë kudo që të shkojmë. Ai është vështirë shkojmë shtrat. Java e filmit kosovar në Mitrovic do të zgjas deri më 26 qershor.
Pas filmave më të suksesshëm qëndron një ekip i madh që punon në elemente të ndryshme të filmit. Një ndër më të rëndësishmet është pikërisht montazhi. Andaj në vazhdim, montazhieri i filmave shumë të suksesshëm si Zgjoj e Pavend, Enes Araqi vjen me një rrëfim shumë personal për suksesin e tij në kinematografi. Zgjoj, Pavend e Në Mes janë filmat me të cilët Kosova ka shënuar sukses të pamohueshëm në kinematografi. Mirë po, prapa këtyre filmave shumë të suksesshëm në rolin e montazherit qëndron i riu kosovar Enes Araqi, kreativitetit të cilit solli në jetë vizionin e regjisorëve kosovar si Blerta Bashulli e Samir Karahoda. Ndonë se tash është jeti suksesshëm në industrinë e filmit, Enis i punoj e filloj në një fush krej tjetër. Fillimisht ka qenë pasunja për futbol, edhe halo më pëlqen, tash nuk luj, po në moshën dikon 12-13 vjetë, pa ta vendohet sa shto me Milan, më shput prej futbolit, e masane e ashtu kejtë rasisht, një pasion ose një dashni, këtë tjetër mu vendet në montazh, pa ta fillu me bo video për futbolistat që më pëlqenj, ose për ekipin që ku më bështet, edhe këtë kështu rasisht, masane i veç jeni sa me po vetën që jëmë tu editu dhe jëmë tu morë me një profesion tri. Nasha kom qenë për 4 vjetë, shumicën e kohës kom editu videoklipe, reklama edhe një emision. Masanej filmi parë që komentu ka qenë Arsha, filmi nga Alban Zoljani. Edhe përmenej gjithmonë më ka përqy ma shumë qasja ma narrative edhe gjithë e kom po vetë në të marrë me filma. Pas punës së parë, Enisi filloi të merrej me produksione të ndryshme. Eksperienca që fitoi në to bëri që të merrte projekte për të cilat ndihej më i pasionuar. To nuk kam punuar në produksione ndryshme, edhe në momentin që pata vendos ashtu mu pavarësu ose me punu projektet që mi do më shumë zemra, nuk është që kam llogarit shumë, veç kam besuar që nëse kam u jap mundësia, ku me jap ma të mirën, ku me bo punën mas mirë dhe që e punë ku ma punë një punë tjetër. Njerës hezitojnë me punësu një montazher që për 3 vjetë ose 4 vjetë ka editu veç videoklipe, e industria filmit është shumë ndryshe, po se di, kom besu dhe masanej, kërë kom marë punën e parë, kom provu me bo ma të mirën, edhe masanej që të puna ma ka pro punën tjetër. Ndërsa tash, a i vazhdojnë studimet master për montazh filmi në Akademin FAMU në Prag. Me zisë këm pritë me shku në Qeki, në Prag, në FAMU, këm thonë këm e njëftu shumë njerës që e dojnë ashtu një edicione, që kam pasë jam për montazh, edhe më konë ashtu shumë i hapën, po kultura Qeke ka qenë pak ma ndryshe, edhe moj me në filmin e parë që e pata shfaq, e pata zedh njërën për punëve që kominu që është ma e dëpta. Edhe për mes punëve, ka qene ideja mu njëftu me kolegë tjerë. Edhe në të e pas idejnë që ku me mësu, edhe nuk ka ku gjithë keqë nëse te e shfaq punën ma dëpë. Po kritikat kanë qenë qashtë ashpra, që jem njësi me i me një ring boxit. Edhe nuk ka qenë shumë e këndshme, po ka qenë pësem edhe që jam kam motivu masanej me punu shumë. Talenti i tij është dëshmuar tashmë, pasi që emri Enis Araqi qëndron në mes të ekuipazheve të filmave më të suksesshëm kosovar, të cilët kanë qenë pjesë e festivaleve të mëdha të filmit si Cannes e Sundance. Nuk e kum ditë shumë vlerën e festivale, asnjëherë nuk kum punu me naj projekt, me idejnë që filmi kam e shku në festivale. Gjithmonë këmë dosht me jep ma të miren, që produkti me konë sa e mirë, ose tregimi me konë sa ma i fëqeshëm. Edhe masanej festivali parë, kër u bo, po mërej për festivale pak ma të noja, Berlinale. Masanej kuptuar në cine Berlinales, së sot shumë që këmë ditë për Berlinale, masanej Sundance, Cannes, e kështu me radhë.
është ndjenjë shumë e veçantë, sidomos njëra prej ndjenjave kur na kohën me regjisorin Samir Karaodën në Kan. Edhe kur s'kemë harru ndjenjen kur na shku një ditë para se më shfaq filmi, kur është ajo kinemaja shumë e madhe, i na kohën veçun e Samiri edhe një pjesë e stafi teknik të Kan. Edhe veç 4 veta kanë krejt në qatë kinema të madhe, edhe ata po të pyesin ty është në rregull zoni ose fotografia. Ka qenë shumë veçantë, e të nesërmen këtë sala e mbushur. Ndryshe, Enisi është në proces të realizimit të dy filmave dokumentar. Është për një qift një ndi që i shkruan letër presidentit indis për me liu për me vdek, me legalizu eutanazia. Projekti tjetër është për disa burgosën që kanë mbi 20 vjet në burg. Është një program ku ju ndihmon për me integru në shoqëni. Enis Araqi është dëshmia se pavarësisht kushteve dhe rrethanave, kur pasioni është i fuqishëm, te i kalon çdo sfidë që del përpara. Dokumentari Unë jam Greta do të shfaqet të shtunën në Prishtinë. Ky dokumentar është udhëtimi global i aktivistes për çështje klimatike Greta Thunberg. Materiali në vazhdim sjell detaje të tjera sa i përket këtij dokumentare. You read a lot on climate? A lot. I'm a nerd.